Jam i shqetësuar, Meta plas deklaratën e fort. Urgjent të merren masa. Presidenti Ilir Meta sapo ka dhënë një deklaratë për mediat lidhur me ecurinë e procesit të Shqipërisë në integrimin në BE, por dhe çështjen e vizave. Meta bën thirrje të merren urgjentisht të gjitha masat e nevojshme duke mos neglizhuar apo anashkaluar asnjë përgjegjësi që do të dëmtonte dhe prapsonte lëvizjen e lirë të shqiptarve. Deklarata e presidentit të Republikës së Shqipërisë Ilir Meta. Presidenti i Republikës, Zoti Ilir Meta, ka ndjekur me vëmendje të gjitha qëndrimet dhe diskutimet që po zhvillohen këto kohë mbi ecurinë e procesit integrimit evropian të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që e gjithë vëmendja është përqendruar drejt një vendimi të mundshëm pozitiv për çeljen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE. Presidenti vëren me shqetësim të thellë rrezikun e rivendosjes së regjimit të vizave Schengen për Shqipërinë. Pas depozitimit të kërkesës së Hollandës për pezullimin e vizave drejtuar Komisionit Evropian, njoftimi i dieshëm i Komisionit për Migrim, Punët e Brendshme dhe Shtetësi, Zoti Dimitris Avramopoulos, që paralajmëron ndarjen e masave ndaj Shqipërisë, krahas Venezuelës dhe Kolumbisë, është një kamban alarmi për të gjithë. U bë thirrje të gjithë institucioneve shtetërore përgjegjëse të ndjekin me prioritet absolut të çështja, që mbart një ndjeshmëri të madhe për të gjithë qytetarët shqiptar. Lëvizja pa viza ka qenë ndër arritjet më të mëdha me ndikim të drejtpërdrejtë për shqiptarët, si popull që ka vuajtur izolimin më të madh dhe më të gjatë në rajon. Të gjithë mbajnë mend radhët e gjata përpara dyerve të ambasadave, me familjarë të dëshpëruar në kërkim të një mundësie për të ritakuar fëmijët, të afërmit apo mundësit për të studuar dhe udhëtuar jashtë vendit, e të tjerë. Bëj thirrje të merren urgjentisht të gjitha masat e nevojshme duke mos neglizhuar apo anashkaluar asnjë përgjegjësi që do të dëmtonte dhe prapsonte këtë liri të fituar të shqiptarëve.